vrasja e Liridona Ademajt mbetet e rrethuar nga misteri. Teksa bashkëshorti i saj Naim Murseli akuzohet si organizatori i krimit. Motra e Sendierës në një intervist për emisionin Me Zemër të Hapur në News 24 ka deklaruar se nuk di as një sekret për çiftin, e po ashtu se motra e saj nuk i kishte folur për ndonjë problem që ajo kishte me Naimin. Ajo e përshkroi Naim Murselin si një njeri të mbyllur e jo shumë social, por që me familjen e saj sillej shumë mirë. Po ashtu e reja theksoi se asnjë familjar i saj nuk e ka kërcënuar Shaban Murselin me gjakmarje për vrasjen e Liridonës. Undi vetëm që ka pasur jetë lumtur. Ajo ka pasur një jetë mirë me Naimin. Na kanë thënë të gjithë për këto që përfliten. Ne nuk kemi asnjë sekret. Ne i kemi dëgjuar tani von fjalet se ai mund ta tradhtonte, por nuk e dim se a është e vërtetë. Ajo ishte njeri i mbyllur, por ajo nuk na ka treguar asgjë ne si familjar e as mua personalisht. Të gjithë kemi debate me burrat, por kjo është një temë tjetër. Ajo gjithmonë fliste në praninë tonë me të. Ata nuk kanë pasur asnjë debat të rëndë që të bënte me dyshime se mund të ndodhte diçka e rëndë. Ata s'kan pasur asnjë debat me Shaban Murselin, pra babajin e Naimit. Asnjëherë nuk i ka përzën nga shtëpia. Ne ja kemi lënë në dorë drejtësis, nuk kemi dërguar fjalë as përbes. Emrat e përmendur janë të afërmit tanë, këto janë thjesht gënjeshtra, duan të na fusin në kurth. Ne ja kemi lënë drejtësis. Gjaviti dhe Dervishi na kanë thënë që të gjithë bashk do ta kalojmë këtë. Nuk kam bër as kërcënime, as asgjë. Asnjë gjë nga ato që thuen nuk është e vërtetë, as sekrete e as lidhje intime. Ai ishte kunati im, kemi pasur marrëdhënie normale. Liridona dhe Naimi jetonin veç Shabanit në Suedi. Të gjitha këto dëshmi janë të rreme çfarë po thuen. Me fëmijët e Liridonës nuk kemi takuar fare ne, nuk e di por nuk kemi pasur fare mundësi, ata janë larguar. Naimi ka qenë njeri i mbyllur më parë, nuk është se ka pasur shumë miqësi, ai sillej shumë mirë me ne, me gjithë familjen, nuk ka pasur xhelozi për njëri tjetrin, kanë qenë të lumtur, nuk e dim se Liridona qëndroi shumë ditë së fundmi tek ne, por ajo ka pasur shtëpinë e re në Kosovë pa mobilje fare dhe prandaj qëndroi tek ne, fa ajo.